Askush nuk mund të thotë se fëmijët nuk janë të apasionuar pas televizorit. Shpeshherë shikojmë fëmijë që ulen me orë të tëra. Sipas një studimi të Institutit të Shëndetit Publik, rreth 85% e fëmijëve të moshës 9 apo 10 vjeçare e shpenzojnë 3 apo 4 orë përpara televizorit apo duke lozur në PlayStation. Kjo është mënyra që shumë fëmijë shtyjnë pas ditët pasi kanë përfunduar mësimin. Unë e dua qitë pas ditët të shoh televizor dhe të luaj kompjuter. Çfarë të pëlqen më shumë, të shikosh televizor apo të luash jashtë? Të shikoj televizor. Sipas specialistëve, qëndrimi para televizorit për fëmijët duhet të jetë maksimumi 1 orë. Çdo minutë e tepërt është e dëmshme. Më së shumti ndikon në rritjen e fëmijëve obez, pasi aktiviteti i tyre fizik është i dobët në krahasim me kaloritë që ata marrin. Dëton që rreth 14% e prindërve deklarojnë që fëmija i tyre rri më pak se 1 orë për para televizionit. Rreth 20% e prindërve deklarojnë që fëmijët e tyre rrin 2 orë mesatarisht për para televizorit, dhe për fatë të keqë mbi 26% e prindërve deklarojnë se fëmijët e tyre rrin mbi 3 orë për para televizorit. Por këta fëmi, po t'i vëmre në raport me fëmijët e tjerë, këta janë fëmi më pasiv, pranohen më vështirë në kolektiv, në lojrat, aktive, dhe ndërko janë më pak të përshëndruar në orën e mësimi. Disa efektet të tjera negative të fëmijët që qëndrojnë gjatë para televizorit, apo duke luajtur me video game, është edhe dëmtimi i shikimit.